kandidati për president Donald Trump në takimin elektoral në Universitetin e Georgjas i tha mbështetësve të tij se nuk mund të kenë Kamala Harris si presidente pasi sipasi është e paaft. Takimi i Donald Trump, biznesmen dhe ish presidenti i 45 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës nga 2017 në 2021, vjen pas takimit që zhvilloi Kamala Harris në nisje të kësaj jave, Trump duke folur me mbështetësit në Universitetin Shtetëror të Georgjas, edhe pse citoi se nuk dua asta për kufizoi Kamala Harris, notat kritike nuk i kurseu ndaj saj, kur tha se ajo është një horror dhe do të shkatëroj vendin. Sulme ndaj kundështarës së tij dhe zëvendës presidentes Kamala Harris u bën edhe në drejtim të punës së saj si prokurore, por ndërkohë ai pretendon se ajo e ka të ulët edhe koeficientin e inteligjencës. Në mitingun elektoral, Donald Trump përmendi edhe shkëmbimin e të burgosurve ku përgëzoi Vladimir Putin. Ai përkushtu përmendi edhe ndeshjen olimpike të boksit mes italianes Angela Carini dhe algjerianes Imane Khelif, duke i quajtur këtë të fundit një burr boksier. Ai tha se Carini është një kampione italiane, e cila do të duhet të luftonte në ring me një person në tranzicion, një boksier mashkull që e goditi aq fort sa nuk dinte se çfarë po ndoste. Mediat amerikane shkruajnë se disa orë para takimit të së shtunës, Donald Trump u tërhoq edhe nga debati i 10 shtatorit me Harris në ABC News, duke e propozuar një tjetër më 4 shtator në Fox News. Por nga ana e saj, zëvendës presidenti edhe njëherë është kandidate demokrate Harris, e cila u emëruar zyrtarisht ditën e premte, tha se i qëndron debatit në ABC, që fillimisht ishte planifikuar midis Trump dhe presidentit Biden.